shtimi i njerëzimit. Shtimi i njerëzimit. Kjo pikë vëllezër meriton një ligjëratë të veçantë. Nëse dietar kanë folur shumë për këtë. Kjo meriton ligjëratë të veçantë. Shtimi i muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë ka folur në shumë hadithe. Unë citoj vetëm një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, se ne ka transmetuar Abu Daudi, Imam an-Nasa'i dhe Imam Ahmedi në hadithet e tyre. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Tazawwaju al-walud al-wadud." Martojini ato gratë që atë janë që lindin dhe janë të dashura. "Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah." Se unë do të krenohëm me numrin e juve ditën e kiametit. Në një transmitim tjetër, fe inni u bahi bikumul umeme, se unë do të mbahëm me të madhë me numrin e juve në ditën kër do të dalim para Zotit të bareke vë të ala. Po a kini minditu në njërën këtë hadith? Se shtohën edhe shkijet të vlezër, po nuk hinë këtë hadith. Shumë njëri shtohet, për nuk hinë këtë adit. Po, për nga mesram, djetarë kanë thonë, këtu e ka një mëgze, një sekret mërejnë aditit. Një sekret, shka shumica njërë dhe nuk e kuptojnë. Për nga mesram nuk krenohet me gjenat e kota, lezër. Për nga mesram nuk krenohet me gjenat e kota, asë njëherë. Që do të përmenjme edhe tjetërën prej dobive, se për nga mesram, është lavdru së unë jam i mirë me grujën. Është lavdru, pala këtë sahabeve. Dhe kjo është se pejgamberi nuk lavdërohet me të kota. Po ku është sekreti që t'i hadithit se unë do të krenona në ditën e gjykimit me numrin e Matthew-ve? Po në këtë moment ka edhe gjunaçar, nuk krenohet me to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë moment ka edhe hajdute, nuk krenohet me to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë moment ka edhe të korruptuar, nuk krenohet me to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë moment ka edhe bidatxhi, nuk krenohet me to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë moment me kan krenohet pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Po japë disa shembuj ju krahasoni pastaj. Në këtë umet, kam u krenu për nga mberi alai salatu e selam me kanë. Me babën e kujna. Me babën edhe nanën tima Mahmedit. Apo, të thot, ti e ki nëzirë këtë burt madhë. Kam u krenu me babën dhe nanën e imam Malikut. Me babën dhe nanën e kujna. Imam Shafiju. Sa dhjem të mirë kini jini bashkaktar me dal me babën dhe nanën e Buhanifës, me babën dhe nanën e Sufjanit Thaurit, me babën dhe nanën e Ibn Tejbijës, Ibn Kajimit, Ibn Gjeuzit. Apo pejgamberi ka muhrenu me ato, me prindërit e tyre, se thotë ju kini qenë sebeb që këto me rujt fejnë time me të cilën kam ardhë nga Zotit e Barë Kjo Te Ala. Me qa krenohet për nga mësram me neve? Qa keni sjellu për këtë umet? Qa keni lanë për këtë umet? Qka jeni bo shkaktar që të dihmohet kjo umet? Me asë gjo, që ishë mu krenohet? Andaj vezër, kjo shumë mesele madhe, që njëri ju me bëhe një jetë kur të martohet, me eshtu umetin e Muhammed Sram. Jo shtim të numrit, shtim të kualitetit. Që me bëhe një jetë me dal një, maj mirë se une, që i cili ka me ukanë ma i vishëm, ma dobi prurës, ma i fritëshëm për shëshërinë e muslimanve. Kam i bo dobi ma shumë. Dhe tjetra, djetarët kanë thanë, këtu e ka kjo adit edhe një sekret. Kjo adit e ka edhe një sekret. Ku është ajo? Pejgamberi alayhi salatu wasalam nxit në martes të zawwajul walud. Martoni ato që ka janë që lindin. Këtu e ka vequ për nga mësam lojnë e grujës të cënë du të me martuhe. Pse ka thonë el-wedud, lindëse e dashur, pse? Lezër, kjo që e thonë djetarët, duhet më mëndu gjatë. Mëse me dove shajt një gjeratë, në kjo du të me mëndu gjatë. Lezër, burri dhe gruaja bohën sebep shkak që me dal edhe një jetë në jetë. Edhe një njeri cili jeton në këtë jetë. E ki njeri mundet me inë gjennet. Kjo bo shkak që dhe njeri me inë gjennet. A misioni madhë që kjo? Shoma misioni madhë. Ti mu bo shkak që edhe një njeri mu bo adhuru si Zotit
dhe me adhurimin e ti me hinë gjennet, që nën kupton, mu bo shkak mu rrit numri gjennetit. Allahu na mëndsoft. Dhe më kjo qëllimi madh. Kush nuk jeton në martesën e ti me këto qëllime, a i shpejt ndahat, shpejt problemet i vinë, shpejt si kupton problemet, shpejt për 2-3 fjalë ka cafitet me grënë vetë, dhe thotë se durojën e këta me ma thonë, ha, se ki nuk jeton me këto qëllime, a i cili jeton me këto qëllime, ne do ta përmendim kur vim te problemet, se si njerëzit më të mirë në këtë tokë kanë duru fjalë nga bashortët e tyre. E për tyre, Muhamedi s.a.s. Muhamedi s.a.s. ju ka idhnu Aisha, ju ka idhnu Aisha. Ebu Bekri ju ka idhnu gruja, Omer ju ka idhnu gruja. E nuk jena ma burra se ata. E nuk jemi ma burra se ata. Andaj djetarët kanë thonë, në thirën e pengamberit martoni ato të shka lindin, është thirje për të shtu jetën, se shëriatit nëzit në shtimin e jetës. Në aspektin univerzik dhe në aspektin shëriatik. Argument, Zotë i vazhdimisht të zbritë shijin për të pas jetë. Ve gjallna min elma i kulle shijin haj, në nga uje kemi bashkë dë sen të gjallë. E në aspektin shëriatik, Allah o ka thonë, ve lekum fil kisasi hajatun, dhe ju në hakmardjet, në saksionet shëriatike keni jetën, në përmbajtjen e fes është jeta juve. Allah, edhe në aspektin kaderik, univerzik, edhe në aspektin shëriatik, që kanë zitë, me shtu jetën. Andaj Ibn Qayimi ka anu e mendimin se emri mëj madhi Allahot është El Hayyu El Qayyum. I gjalli me të cilin jeton çdo gjalles. El Hayyu El Qayyum. Dhe ka thanë, nuk di që njëri ju i lutët Allahot me emrin Ja Hayyu, Ja Qayyum, e që Allahot mështi përgjigjet. Pse? Sa Allahot e dë gjallërije. E dë gjallëri. Dhe ku ti dhush, o i gjallë, a i përgjigjet. A i përgjigjet të bareke u e të ale. Andaj djetarët kanë thanë, për i qëllimeve që ka njëri ju duhet ta ketë parasysh, martesën është shtimi numrit të njerëzve të mirë, dhe se do të kontribojnë për mirësi. Para me ndohë dhe zërë. Imam Bukhariu. Kër dale, ditën e gjikimit. Kënari e madhe për babën e vetë, për nënën e vetë. Se Allahu Gjellë Gjellëja ka rritë shumë pozitën. Qysh, kërët kjo met prej të Bukhariu, deri ditën e gjikimit, këtë të ibadetet tona, të sa të janë shkak për me injën net, me lejën e Zotit, janë shkak kush Bukhariu. Se mësë me pasë qenaj, s'kishë më ditë asë qëtë këtë qëtë s'kishë në kongë të praneve. Asë që këshë më ditë shka namazja, shka zeqatja, shka haqja, agjerimja, këtë ishë më ikon, ignorant. Kush e bo sebep që na me ndjek Muhamedin Bukhariu? A mendoni se nuk e ngritë Allahu këtë njeri? E ngritë shumë. Po në këtë kënari, kush ka ise? Ka nana vetë dhe baba vetë. Andaj dhe mësam, unë e krenona, nëse qitë një qësi njerëzi. Nëse bani ju kësi njerëzi, unë e krenona ditën e gjikimit. Allahu Gjellë Gjellalu na mundsof, më kam prej atërësët, krenohet me neve pengamberi sallallahu aleyhi wasallam.